Pas rastit të foshën së lindur pakra, një defekt fizik që qudit nuk ishte zbuluar gjatë analizave laboratorike të realizuara nga një mjek pranë spitalit Amerikan, tani zbuluat që pikër ish, spitali Amerikan, po konkuron në tenderin për të marrë me koncensjon shërbimin e laboratorve pranë gjitë spitaleve publike të Shqipëris. Tenderi për koncensjonin është padur nga Ministria Shëndecis në muen djetor dhe afati për mbyllin e kësaj gare është 27 shkurti. Koncensjonin do të zjas 10 vjetë dhe ka vlerën 13 miliard lek ose 100 milion euro. Reportëve do të ndjek edhe në vim procedurat e këtij prokurimi për një nga shërbimet më të rëndësishme në shëndetësi dhe për të mësuar nëse Spitali Amerikan është futur drejt për drejt në këtë gar apo është pas në një kompani e tjetër, siç ndodhi edhe në koncesionin e dializës. Pikërisht koncesioni i dializës me një vlerë prej 65 milion euro është një nga shërbimet të fituara me tender nga Spitali Amerikan që ka shkaktuar shumë probleme, referuar këtu ankesave të qytetarëve për radhë gjata apo dhe skandalit ku pacientët dogjën njëri tjetrin. Në korrik të 2016, 4 persona humbë njetër në klinikën e hemodializës në spitalin Amerikan, pas një pacient i vuri zjarën një pacientit tjetër me benzin, pas një debati për radhen e marjes së shërbimit. E gjithë klinika u doqë, ndërsa spitali Amerikan i bëri presion medias të heqin emrin e spitalin nga lajmet, duke i me ndërprerje të reklamave. Për më shumë, spitali nuk pranoj të japë detaje për procedurën e hemodializës, pa isit mjekësore të gatshme, apo kushtet në të cilat procedura mjekësore zbatohet vite e shkuara në media janë denoncuar nga qytetarë të ndryshëm edhe raste të tjera abuzimesh, për mjekim të pakujdesshëm apo ndërhyrje të gabuara. Tashmë mbetet për të parë se kujt do të jepet ky shërbim kaq i rëndësishëm dhe i domosdoshëm për modernizimin e shëndetësisë shqiptare. Projekti përfshin organizimin dhe ofrimin e shërbimit laboratorik në 5 spitale universitare që gjenden në Tiranë, 12 spitale rajonale që gjenden në qytetet kryesore të Shqipërisë dhe një spital rrethi që gjenden në Saranë. Garantimi besueshmërisë dhe seriozitetit të firmës si që do të marrë këtë shërbim është thelbësor edhe për faktin se konsensionari do të marrë për një periud 10 vjeqare shërbimin për 160 loj analizash, përfshi pacientet e shtruar dhe atë atë urgjenzës. Sot nga kjo shërbim kryen avro 5 milion analiza, por për që me partneritetin publik-privat, kjo shifër të rritet.